shpronësim për interes publik dhe kështu ka raste të tjera, e sjellin për demonstrim, në katin e fundit të një godine e cila është në projekt, është vënë gabim si një strukturë druri dhe në fund prishet për interes publik, tu nuk kalon as parku publik, nuk është as në pranë në rënojat e amfiteatrit, ndërkohë që pjesa tjetër rikonstruktohet. Dhe paradoksi është, megjithëse në projekt është vënë për prishje gjithë kati, për të shpronësohet vetëm pjesa e Mjalkojës, kurse pjesa tjetër nuk shpronësohet. Pra këto nuk janë për të treguar rastin ton, për të treguar gafat e rënda në projekt. Projekti ka gafat e rënda, ka bërë shpronësime për interes publik, duke i quajtur shtesa të papërshtatshme, ndërtime si puna kësaj, të cilat nuk i kanë lënë me dekata të vendor, pikërisht sepse ka qenë zonë restricted. Dhe këta e kanë bërë pa leje këtë rikonstruksion. Këtë godin e gjeni që në kohën e 41-shit, në dokumentarët e fotot e vjetra, për të treguar, ka qenë një godin e ndërtuar nga Rafael Jacoel, një zotëri nga, do themi, me origjinë izraelite, me trashëgimtarët Foja. Kjo është një nga rastet që tregon pikërisht se si janë projekte. Që i tha përfaqësuesja e ministrisë, atëre. Për sa i përket shpronësimeve, po, ju keni pjesë në shpronësime në vitin 2022 me lejen e 21-shit, sepse ju keni bërë një leje të parë të 2021-shit që e keni dërguar dhe në dokumentacionet mbështetëse në dorën e parë të 12 familjeve të shpronësuara, po ka kaluar nga ministria juaj. Dhe vendimin KKTKM-ja për prishje ka dhënë KKTKM-ja, Këshilli i Lartë i Ministrisë. Pastaj ka vazhduar me Bashkinë Durrës. Bashkia e Durrës në këto po i kemi relatuar në proceset tona gjyqësore, ka kaluar kompetenca duke krijuar një komision i cili nuk ishte deleguar nga ministria, ka krijuar një komision për shpronësim dhe ka kaluar dhe me Këshill Bashkiak, ndërkohë që atë duhet ta kishte Ministria e infrastrukturës me agjencinë e shpronësimit, aty duhet ngrihet dhe komisioni dhe të vendoste vlerat. Dhe prandaj arrim në këto shifra dhe në këto vlera të ulta, të cilat me sa duket janë dhënë për të qenë përfundimtare. Turizmi, flisni për turizëm, për zhvillim të turizmit, ajo që na trishton në të gjitha paraqitjet zyrtare është që flasim për një projekt të madh, por nuk flasim për dëmet kolaterale që ka ky projekt. Flisni për zhvillim të turizmit, por nuk dhe për zhvillim, por jo për arsyet që dëboni komunitete. Flisnim për projektin TID dhe BID, të cilat janë histori suksesi, por mund t'ju siguroj që në të gjitha rastet, Shkodër, Berat, Gjirokastër, Korç, nuk kemi dëbime banorësh. Banorët janë atje, janë rikonstruktuar, janë prishur apo rikonstruktuar, banorët janë atje. Në rastin ton kemi dëbim komuniteti të tërë. Flisni për histori rritjesh në përqindje të turizmit, të dyfishimeve të vlerave, të tjerë, por leni jashtë faktin që e atyre të cilet jo i dyfishohet vlera, por atyre që u merret prona. Pra nuk mund të flasim për dyfishime vlera, apo për vlera turizmi ku njerëzit dëbohen nga prona e tyre. Prishjet në rastin tonë nuk janë vetëm zgjidhje, sepse kemi mundësi restaurim, rekonstruksioni, ripërdorimi adoptive të tjera që i njeh ligji dhe praktika urbane. Në planin e menaxhimit, i cili është ndryshuar, ka qenë një 21-27, pastaj na u bë një tjetër 23-30. Nuk flitet për rikonstruksion, rikualifikim, nuk flitet për prishje. Fletët që ne ju sjellim këtu janë tregues që ka një aprovim të 22-shit dhe i fundit është i 24-s, i cili nuk ka marrë parasysh as ato që ka thënë vetë plani menaxhimit. Këto janë, domethënë, po ta themi me pak fjalë. Pavarësisht nga kjo debati që kemi me njëri tjetrin, ne një gjë bjem dakord të gjithë, që këtu ka gabime në projekt. Dhe ajo që ne po kërkojmë është pikërisht korrigjimi i tyre. Se si do ta gjejmë rrugën, mënyrën institucionale ta bëjmë këtë, jemi të gjithë këta njerëz të mençur për ta dhënë drejtimin. Por që ky projekt duhet pezulluar, sepse ka kosto shumë të rënda, jo vetëm financiare, por sociale në atë komunitet që po afektohet nga kjo prishje. Dhe kjo na ka bashkuar të gjithë në një proces, jo vetëm këtu, por edhe në organet
kombëtare dhe ndërkombëtare. World Heritage Watch na jep së fundmi për krajen dhe na thot relatoni të gjitha banesat me vlera kulturore që ju si ministri I keni futur në listë prishje, megjithëse se keni pasur tagrim për të dhënë prishje. Në vendimin e KKTK-s është dhënë prishje objektesh që nuk I ka pasur në pronësi ministria. Dhe këto janë objektet që referojnë edhe deputetët, po është e vërtet ai muri I 1500-s, të dy palët bashkohemi në këtë, por ne akoma nuk I kemi atë projekt në dorë, zotëri. I nderuar deputet, flasim për projektin për shembull të murit 1500, që ju e keni bërë dhe një video dhe ne kemi bërë një video dhe zonja Ina ka bërë një video. A I dini që ne akoma, I zoti I banesës, nuk e ka në dorë projektin e bërë dhe të aprovuar nga ministria, të kaluar nga bashkia, të sponsorizuar nga ADF-ja, se çfarë do bëhet. Ministri vjen dhe thot do prishet shtëpia dhe do mbahet muri. Po mirë zotni, po na jep çfarë do bëhet. Ai zotëria është në procese gjyqësore, po akoma nuk e di se si është bërë projekti në shtëpinë e tij. Dhe për kuriozitetin tuaj, ajo shtëpi është shumë e njohur në Durrës, depo e Kripës I thon disa, ka disa shtrezime arkitektonike. Po, pra, jo, duhet ta përmbyll pikërisht këtë. Duhet ta përmbyll vetëm këtë argument. Jemi të dy në të njëjtën mendim, që ka gjëra për të ruajtur. Por si profesioniste ju them që nuk hyhet në një zonë dhe sidomos me shtrezim të lartë, jo thjesht arkeologjik, po dhe vlerat shtrezime arkitektonike të periudhave të ndryshme, nuk mund të hysh pa një rikognicion. Rikognicion do të thotë ta zbërthesh plan më plan dhe tull më tull ato objekt që ke përpara. Dhe ne jemi në procesin ku flasim për prishje dhe në dorë nuk kemi akoma, po flas rastin e shtëpisë Isuf Mehmetit edhe Ilir Vrapit. Ata janë pikërisht mbi këtë murin. Pra të flasim në emër të gjithëve. Po kështu ishte rasti I të gjithë këtyre që shikoni këto dhe shumë më tepër se kaq. Dhe gjëja më e thjeshtë për të thënë, në planin e menaxhimit që është aprovuar nga ministria dhe nga ADF-ja dhe nga të gjithë organet ligjvënëse e ligjzbatuese, përmendet ligji shqiptar që çdo gjë bëhet me marrëveshje. Pra sidomos kur flasim për shpronësime dhe prishje, nuk mund të ulesh dhe të bësh një projekt pa marrëveshje me pronarin faktik të zonës të afektuar nga projekti. Dhe vetëm atëherë ti ke garancinë që do bësh projekte të sakta. Pasaktësitë në projekt kanë ardhur pikërisht nga mbyllja e këtij projekti dhe I bërjes në fshehtësi të plotë. Kjo ka sjell këto gafat e rënda dhe gjithë këtë energji negative që duket në këtë tavolinë, por që në fund të fundit ne flasim me të drejtën e pronës tonë, kurse ju e shihni gjithsesi si njerëz të cilët e shohin nga lart të projekt. Dhe dua t'ju them edhe një gjë tjetër në plotësim të asaj që tha Fatmiri. Ky projekt çuditërisht nuk merret me amfiteatrin. Është në një fazë të dytë marrja me amfiteatrin dhe këtë na e konfirmuan dhe përfaqësuesit e ADF-s. Ne akoma nuk jemi futur te amfiteatri. Pra TIDI nuk përfshin amfiteatrin. Dhe kjo është gjëja më e çuditshme. Ka afekton një zonë të tërë, të madhe, një lagje, disa lagje, 8 hektar sipërfaqe, dhe ndërkohë vetëm amfiteatri nuk merret. Pra, mos sa përdorim amfiteatrin si justifikim. Faleminderit zona Koja. Fjalën e ka kolegu Kurti, më pas kolegu Bylykbash, më pas kolegu Balla. Tani kolegu Kurti, nëse zoti Bylykbashi t'jep leje, patjetër. Po. Faleminderit. Sepse unë kam menduar një andej një këtej. Foli zoti Ndoja, zoti Kurti, pastaj për të qenë paritet. Faleminderit zoti Kurti. Kryetare, përshëndetje të nderuar. Në fakt, me shumë interes e kemi pritur këtë ditë për të dëgjuar me vëmendje gjitha pretendimet tuaja, ku unë së me kolegun Malaj dhe deputetët e Partisë Socialiste kemi miratuar dhe kalendarin ku në qendër të gjitha punimeve kanë qenë pikërisht ky takim me ju sot. Unë sigurisht I vlerësoj të gjitha shqetësimet tuaja, veç se do t'ishte mirë që në këtë komision ne të shmangnim
pjesën politike që për hir të vërtetës gabimisht nga disa prej jush edhe u përdor për shembull zonja Koja që fatkeqësisht po kombinonte edhe me shenja me kryetarin e komisionit për mënyrën se si duhet përgjigjej pak më parë në një nga këto raste, por që Zoti Kurti, e vërteta është që po të lutem ta ka mbaroj. gjithë integritetin moral dhe inteligjencën qytetare për të mos u koordinuar me asku dhe me askën. Absolutisht. Okej? Ju lutem tani, në qoftë se do kalojmë në ofendime të të ftuarve, unë nuk ju lejoj. Nuk ka asnjë rakordim këtu, nëse ka njëri që mëson nga ata jam unë për detajet e projektit, nuk ka nevojë ata të rakordohen me mua. Ju lutem shumë, mos ofendoni të ftuarit. Unë jam shumë, jo, absolutisht. Ju lutem mos ofendoni të ftuarit, sepse do duhet t'ju tërheq vëmendjen për etikën edhe respektin ndaj të ftuarve. Ju lutem. Unë jam shumë i bindur që në këtë komision ne morëm një informacion akoma edhe më detajuar për shumë gjëra që në fakt nuk e kishim atë informacion, përveç deputetëve të Durrësit, të cilët besoj do të thonë fjalën e tyre, po ajo që unë dua të them është vetëm që ne duhet që të jemi dhe jemi në krahun e qytetarëve për t'i dëgjuar me shumë vëmendje dhe për të parë me shumë vëmendje të gjitha dokumentacionet dhe njëkohësisht për të marrë pastaj edhe diskutime të tjera. Këto kisha për të thënë, shumë faleminderit. Faleminderit zoti Kurti, edhe një herë unë ju respektoj si koleg, por do t'ju ftoja të ishit shumë të kujdesshëm sa herë anatemoni, sulmoni qytetar, të cilët nuk koordinohen me opozitën, të cilët nuk janë të koordinuar me opozitën, të cilët nuk kanë nevojë për tutoriatin tim, të cilët kanë ardhur të mbrojnë të drejtën e tyre me fakte dhe me prova. Ju lutem, mos bëni këto insinuata të ulta për komisionin dhe për komisionin. Ata janë qytetarë të lirë me integritet të lartë, moral, të cilët sot kanë ardhur dhe si profesionistë në profesionet e tyre dhe për cilët ne do të argumentojmë me argumenta pro ose kundër dhe jo të jeni ju akuza që përfaqësojnë opozitën apo përfaqësojnë këtë apo atë, se përfaqësojnë vetëm interesin e tyre personal. Zoti Balla, fjala për ju. Faleminderit zonja kryetare. Faleminderit dhe banorëve që ju lutem qetësi në sallë. Dëgjojmë zotin Balla. Dëgjes publike, ku gjej rastin të shpreh edhe mbështetjen time, sepse për ne si deputet qarku Durrës, kjo ka qenë një çështje shumë sensitive, sepse ne jetojmë me këto banorë, pavarësisht se jo të gjithë janë këtu sot prezent, po janë shumë se sa që janë këtu sot. Një pjesë edhe i kemi takuar, që kemi marrë dhe opinione. Edhe këtu në këtë mbledhje, në fakt në këtë dëgjes, ajo që doli nga këto që u tha nga banorët, ishin 2-3 problematika, cilat ne dëgjuam me shumë vëmendje. Një nga problematika që ju tha këtu ishte që nuk janë bërë konsultime publike. Ne si komision fakt kemi kohë që merrem me këtë çështje dhe i kemi marrë informacion me shkrim edhe nga bashkia, të cilët na kanë informuar që me shkrim që janë bërë 3 dëgjesa publike, përkatësisht në datën 7/12/2021, 14/9/2022 dhe 12/5/2023, ku ka qenë i pranishëm dhe kryeministri Edi Rama. Tani mbasi nuk kanë qenë 100% banorëve, për këtë mbasi është një informacion shumë i detajuar që nuk është i përfshirë në këtë shkresë. S'kam ndërprerje më nisë se thash se mbasi ti shkon për kafe në Durrës, po ne jetojmë aty dhe patjetër që ne duhet jemi në mbështetje të banorëve. Po patjetër që e kam, po patjetër që ato e kanë më shumë sepse ato kanë pronën edhe. Ajo që u tha tjetër këtu kishte të bënte me projektin, që me sa kuptova edhe vetë banorë nuk është janë kundra projektit, në fakt. Janë pro këtij projekti, pavarësisht se nuk ka një projekt ideal. Projekti gjithmonë mund të ketë vend për të përmirësuar dhe ne pra ne bëjmë fakt të dëgjes për të dëgjuar dhe për të krijuar një ide edhe më të qartë mbase se
cilat janë problematikat reale, pavarësisht se me shkresë e kemi krijuar, po është më ndryshe edhe kur bashkëbisedojmë këtu dhe ne si deputet, siç e tha dhe zoti Ndoja pak më përpara, këtë kemi në dorë që të ngrijmë zërin pranë institucioneve dhe të shohim se çfarë zgjidhjesh mund të japin në vijim, ajsa ne si ligjvënës kemi në dorë. Problemi tjetër ishte me shpronësimet. Lidhur me shpronësimet, kemi marrë një informacion që ka dalë një VKM që përcakton vlerën për metër katror të objekteve dhe na është sqaruar që ky çmim nuk është një çmim referencë për zonën, por është një çmim që është marrë opinioni nga Agjencia Shtetërore e Kadastrës. Ajo që nuk jam dakord me zotin Ndoja është parë që tha që cënohet identiteti historik i qytetit. Me këtë projekt në fakt nuk cënohet identiteti historik i qytetit. Ky projekt që është një, si më thoni, iniciativë e përbashkët midis qeverisë, ADF-s dhe Bashkisë Durrës, ka si synim kryesor për të rikthyer vitalitetin dhe funksionimin urban të qendrës historike të qytetit, pavarësisht se këtu mund të keni edhe ju objekte tuaja për cilët nuk jeni dakord që të prishen ose të shpronësohen me atë çmim që ka përcaktuar VKM-ja. Unë këtu kam dhe disa foto, për shembull, që vinë nga disa objekte që janë në zonë, edhe patjetër që ka shumë objekte këtu, për shembull, që nuk kanë lidhje fare me zonën, që janë ndërtuar vonë, që edhe vetë ju mund të jeni dakord, pavarësisht se edhe këto që banojnë këtu, edhe këtu për shembull, nuk ka si lloj lidhje me zonën, ky duket që është një ndërtim që është i bërë shumë vonë, edhe duhet të ritheksojmë dhe gjë tjetër, që se këtu po bëhet ashtu si ky projekti, po do prishen këto banesa dhe do bëhen pallate, do bëhen kulla apo do i vet beton. Nuk është ky qëllimi i këtij projekti, pavarësisht siç e thash më parë që ju keni gjithë drejtën e votës që ta kundërshtoni, edhe me sa di ju keni shkuar dhe në gjykatë për faktin se nuk jeni dakord me çmimin Mirë, okay, po them që keni shkuar në gjykatë edhe për çmimin dhe Mirë, dakord, për projektin, po kryesore është edhe çmimi, se tash projektin këtë fazë që është edhe ne mbase nuk e ndalojmë dot, se projekti thash është bërë nga bashkia, nga po. Ja, Zhankoja, do ta merrni fjalën mbas zotit Balla që të dëgjojnë me mikrofon. Po, zoti Balla, ka shumë gjëra për të kthyer përgjigje, kështu që mbani shënime. Këtu në total janë 74, pak të sqarojmë dhe opinionin publik, janë 74 objekte që do shpronësohen, prona më fal, nga cilat 39 janë truall dhe 35 janë truall dhe ndërtesë. Ne mund të lejmë edhe takime të tjera, se sot, siç e tha, morëm e bëm të dëgjes për të krijuar edhe një opinion, edhe për të marrë një opinion më të saktë mbase se çka ka ndodhur me projektin, kështu që do mbetemi të hapur për të zhvilluar edhe me të bisedën mbase edhe atje në zonë ku jetojmë, edhe të shohim të bëjmë zgjidhje më të mirë edhe për ne, edhe për banorët. Faleminderit. Faleminderit zoti Balla, zonja Koja. Një replikë për ata. Për sa i përket konsultimeve, unë do doja të bëja një sqarim shtërus që ne shpjegojmë ligjet dhe VKM-t që janë thënë në plan menaxhimi dhe në ligjet shqiptare, ju sillni gjithmonë prezantimet e projektit si konsultim me projektin. Në planin e menaxhimit, përmendet ligji që ju thash, 169. Dhe në 169, i cili është ligji pikërisht për shtrirjen dhe strukturën e përmbajtjen, për metodologjinë e përgatitjes dhe procedurat e diskutimit publik të planit të menaxhimit të pasurive kulturore të paluajtshme. Është ligji cituar në planin e menaxhimit dhe ai thot në mënyrë eksplicite mënyrën se si bëhet konsultimi me njerëzit. Gjatë zhvillimit të takimit, përfaqësuesi i DRTK-s ose institucionit kompetent përkatës mban proces verbal në të cilën pasqyrohen të gjitha diskutimet, mendimet dhe rekomandimet e paraqitur, listë prezenca firmosur nga të gjithë të pranishmet dhe i bashkangjitet proces verbalit. Dhe këtu bëhet fjalë për banorët e afektuar. Kur vjen puna për projektin, projekti thuhet përshkrim i hollësishëm i pasurisë kulturore, vlerat, gjendja e konservimit të tyre, karakteristikat, integriteti, autenticiteti, kufit, koordinatat gjeografike, të dhënat ortografike, të dhënat vizuale, statusi ligjor,
për pasurinë kulturore e të tjera e të tjera. Me këto unë po sqaroj dy gjëra. E para, projekte nuk janë bërë ose kanë qenë shumë të dobta dhe konsultimet nuk janë bërë siç duhet bëheshin. Për këtë po flasim. Dhe ligjet shqiptare vetëm këtij ligji, por ka planifikimin e territorit i ka akoma dhe më të qarta kur ti bën një PDV, plan të detajuar vendor, se si bëhen njoftimet përpara, se si thirret komuniteti, se si mbahen të gjithë propozimet, se si grupi projektimit i reflekton propozimet dhe vjen me propozime të reja. Çfarë ka ndodhur? Ju na referoni një të 2021-shit, 2020, 21 dhe 23-shit. Në rregull. Dhe të gjitha janë prezantime projekti. 24-s, projekti i fundit, ku është bërë debatërdia, me thënë të drejtën, dhe ku janë futur pjesa më e madhe e këtyre që shikoni, se projekti i zotit Koja ka qenë që në 22-shin, pra pjesa më e madhe është futur në minutën e fundit. Muajin e fundit është bërë siglimi i këtij plani, më falni për i siglimi i këtij plani, i vend të dyja bashkë. Pra kur është konsultuar kur është futur minutën e fundit. Pra dhe ato konsultime që ju i merrni për referenca, si më thënë, projekti ka ndryshuar disa herë, por nuk është konsultuar ashtu si duhet ishte konsultuar. Dhe prandaj ka këto gafat. Ka ardhur me urdhër nga lart apo me propozime personale, për ne nuk ka rëndësi. Po nuk është siç duhet. Nuk është konsultim ai, është dy. Ligji përfshin edhe kontrata. A dini ju që ligji shqiptar i planifikimit të territorit dhe ky që ne po citojmë përfshin deri kontrata me banorët që do t'i zhvendosësh. Në historinë e asaj zone ka dhe histori kur është gërmuar amfiteatri, njerëzit janë sistemuar në zonë, janë ndërtuar objekte të cilat tash janë dhe pjesë e rikonstruksionit pikërisht në zonë. Pra atë shembull që ju më jepni mund të jetë eksaktësisht i tillë. Në qoftë se ato objekte nuk kanë vlerë arkitektonike dhe na u hap një park publik, duhet që të gjithë këta banorë të sistemohen në të njëjtën zonë me një strukturë të ndërtuar sipas sipërfaqeve të cilat ata kanë. Kjo ka qenë praktika në Durrës në këtë zonë, sepse ta themi midis nesh, edhe një kvartall më poshtë, 500 metra më poshtë, të shkosh në zonën e Durrësit, nuk e kemi këtë vlerë prone, nuk e kemi këtë komunitet. Gjëja më interesante e kësaj lëvizje, ju garantoj, ka qenë ata njerëz që janë bërë bashkë. Dhe unë jam shumë e prekur nga qytetaria dhe nga sjellja dhe nga komuniteti që qëndron atje. Dhe me vërtet ata bëjnë protesta, po të shikoni nga më qytetarët që mund të kenë ekzistuar ndonjëherë, kjo nuk do të thotë që neve t'ia prishim dhe t'ia marrim përpara pronën. Ndaj kërkojmë nga ju ta konsideroni mundësinë të bashkoheni për pezullimin dhe për shikimin e VKM-s dhe të planit. Ne nuk jemi kundër projektit, e kemi thënë dhe e themi nga fillimi në fund. Dhe do t'i them dhe diçka që na e tha ADF-ja, ne nuk bëjmë donacione me zor. Në qoftë se komuniteti nuk e pranon dhe nuk e qetëson situatën, pra nuk i zgjidh situatën, ne nuk bëjmë donacione me zor. Dhe ne i tham, ju falenderojmë për këtë, derisa ta zgjidhim ne këtë problem, ju nuk duhet të vazhdoni me prishjet dhe shpronësimet e zonës. Por kjo duhet ADF-ja financon tashmë, është gati në hapjen e tenderit për prishje dhe rikonstruksion. Si absolutisht jo, na e thanë drejtuesit e ta japim me tek se e kemi të inqizuar, si janë përgjigjur ata. Ata thanë, ne jemi 3 vjet kemi shtyr tenderin për prishje dhe rikonstruksionet, pikërisht sepse kemi, po respektojmë vështirësinë tuaj. Ka një ndjeshmëri në komunitet.